Andrei spaziyetti ya. Good evening. Të dashur zonjë dhe zotrinj, përfaqësues të kodit diplomatik, të nderuar përfaqësues të institucioneve vendore dhe atyre internacionale, përfaqësues të kompanive afariste, gjithashtu të nderuar panelistë, miq dhe të ftuar, mirë se erdhët sonte. Dear ladies and gentlemen, thank you so much for being here tonight. I want to greet all of you who are here tonight with us, honored representatives of the diplomatic choir, representatives of the local and international institutions, then representatives of business companies, honored panelists, and friends and guests, welcome tonight. Ju falenderojmë shumë për ardhmen tuaj sonte këtu. I keni dhënë një peshë ende në pranë ceremonisë ndarjes së çmimeve Fides dhe falenderit që jeni bërë bashkë me neve, me qenë se ideja e Fides është të qenit bashkë. We want to thank you all for being here tonight at the ceremony of giving the Fides Awards, as the whole idea of Fides is being together. So thank you for being here with us. Before we continue, I hope you have all understood when you walked to the door that we have the translation equipment that you can use, as I will continue my presentation in Albanian, and also it may change from time to time. Some presentations and speeches will be in Albanian, some will be in English, so we need to be flexible together tonight. Atëherë, para se të vazhdojmë, dua të dini që pajisjet e përkthimit e keni në dispozicion, nëse ju nevojitet që të keni përkthim nga gjuha shqipe në anglisht dhe në sjelltas. Kosovarët shquhen si filantrop autokton dhe kontributi i individëve dhe kompanive afariste të ndryshme është një gjë shumë e çmuar dhe ka ndihmuar kështu mbjetesën e shoqërisë kosovare. Ndërsa tani ky kontribut ka ndihmuar në zhvillimin e një shoqërie me një vlerë të përgjegjësisë më të madhe. Andaj sonte për të 4-ën vit me radhë me Rockefeller Brothers Fund do të shpërblim kohën dhe kontributin që kanë dhënë bizneset të ndryshme dhe individ për filantropin, do të shpërblim sonte angazhimin dhe kujdesin për të punësuarit, për konsumatorët dhe për mjedisin. Sonte do të shpërblim filantropin dhe përgjegjësinë sociale. Por më shumë do të falenderojmë gjithashtu edhe donatorët e tjerë dhe kompani tjera që kanë ndihmuar në realizimin e kësaj mbrëmje sonte. Shumë faleminderit DokuFest, në vazhdim projekti Diaspora për Zhvillim, Rjeti Balkanik i gazetarisë hulumtuese BIM, Agjensioni Trokit,
Hoteli Emerald dhe gjithashtu webfaqja Albinfo nga Zvicra. Fituesit e natës së sotme janë zgjedhur nga një grup ekspertësh, që janë ekspertë nga fusha e përgjegjësisë sociale dhe fytyra eminente të shoqërisë civile. Pa zgjatur më shumë, kam shumë kënaqësinë të ftoj të bëj Hapë rezultate, drejtoresha ekzekutive e Forumit për Iniciativa Qytetare, zonja Rezultin, kjo është zonja Mercedes Faria. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm very pleased to welcome you all to the annual Fides Award, a ceremony on philanthropy. It is for the fourth time in a row that Fitch hosts this event, a young tradition that aims to acknowledge the contribution of Kosovian philanthropists, but it also serves as a great platform for us here to discuss the importance of philanthropy. Tonight, we will tribute 5 outstanding individuals and companies whose dedication and service to the community are highly commendable and to be emulated. They have raised the bar of excellence in doing good and doing it well. But before we salute them, I would like to take this opportunity to walk you through the memory lane on the importance of philanthropic contribution of yesterday, today, and tomorrow. At the end of the 1800s, the wealthy Andrew Carnegie published the Gospel of Wealth, which has since then had an important impact on the nation in the United States. The message was very simple. The ones who succeeded in building wealth have an obligation to return it to the society. Carnegie himself donated his entire fortune. Another example is John D. Rockefeller, who spent his first 60 years to get enormously rich and his last 30 years to give away almost all of his wealth to good causes. This tells us that one man cannot make a fortune without the help and contribution of others, and therefore should show solidarity with his fellows. But philanthropy is not all about the money one putting into a cause, but about the impact a contribution may have and the values one spread. Good Kosovian examples of that are Hasan Prishtina and Abdul Cheta. The two of them were men of their own era, who still today bear a significant historic role of modern Kosovian state building and reconciliation. Hasan Prishtina sold his entire property to finance Kosovo Albanians' education at European universities in early 1900s. Abdul Cheta founded the Reconciliation Committee for Erasing Blood Feuds in Kosovo. Cheta brought peace to about 6,000 families in 1990 Kosovo. He succeeded to diminish the tradition of harm. His action gave inspiration and courage to similar cases in neighboring countries. Friends, our society needs women and men courage enough to contribute to a cause, even if it's not considered to be popular, but that aim perhaps to change a future time. We should remember and celebrate the good that's been done and make it even more visible. But we need to bring back the Kosovian soul we used to have, that soul that was driven by compassion, love, and solidarity, and the desire to act as an extending arm. The contribution of today's new and young philanthropists are a mirror of that reflection. A Kosovo-born Canadian citizen, Fatou Bislimi, enabled for young Kosovan students to access higher education by providing them scholarships to universities in Northern America. The Kosovo-based company Buchaj have during 2012 donated over 100,000 euros to philanthropic causes. Bislimi and Buchaj are examples that building relationship creates communities. It encourages ownership and civic pride and stimulates the power of goodness to feel and connect that community. So far, I've been giving you examples of private contribution and their impact. Philanthropy can do things that institutions and the markets can't, but it can't do it all alone either. Fitch believes that even a single drop of water in a big sea creates ripples that will slowly but surely expand. Therefore, a triangle form of collaboration is needed for us to maximize impact. Meaning, civil society, government, private sector all fill an important role in transforming communities and in creating a bit more equal societies for each day that goes by. We need a transatlantic model of cooperation, a place where philanthropy does not replace state funds with private support, but instead a model where the two of them complement each other.
Kosovo has a lot to learn from this model, and I would like to send out a message to everyone in this room tonight to embrace this model of cooperation, a model in which Fitch believes can assure long-lasting impact, contribution, and change the lives of many. So, what does the future really hold for us, especially in time of financial uncertainties? Kosovo is today one of Europe's poorest countries, but Fitch believes that philanthropy can change the condition of needy communities here and beyond. Kosovo is surrounded by borders, but friends, philanthropy knows no borders. Many of you here tonight are helping people who will never know your name, nor will they ever be able to thank you in person, but whose life you've changed with the work that you've done. We need to continue to promote and cherish your contribution, because in the end, philanthropy is about giving because you want to. Honored guests, thank you so much for being here tonight. Let's treasure this moment of good and let's start new forms of collaboration. We're all part of this society. We all have a responsibility to move this society forward, because in the end, this place belongs to us and we are the ones benefiting from it. Thank you. Ishte Megjides Pahia, drejtoresh ekzekutive e Forumit për Iniciativa Qytetare. Dhe tani kam nderin të ftoj një person që të ndajë çmimin e parë sonte. Është shpallja e çmimit Fides për kontribut në nivel kombëtar dhe ndahet, edhe një herë them, jam jashtëzakonisht e nderuar, nga kryeparlamentari i Republikës së Kosovës, zotri Jakub Krasniqi. Faleminderit. E nderuara zonja Megjides Pahiu, i nderuari zoti Samuel Zhbogar, udhëheq i zyres së Bashkimit Evropian në Kosovë, i nderuari ambasador i Mbretërisë së Norvegjisë, zoti Jan Bartu, të nderuar zonja dhe zotrinj, shpreh kënaqësinë time që sonte jam pjesëmarrës me juve bashkë në këtë element të rëndësishëm për solidaritetin, humanitetin, filantropin, mirëbesimin mes njerëzve dhe shoqëria jonë, shoqërinë e tranzicion, në tranzicionin demokratik, sigurisht që i ka vështirësitë e saja, dhe shoqëria në tranzicion, shumë çka ka në tranzicion. Prandaj solidaritetin mes njerëzve në shoqërinë tonë, mirëbesimi, mirëkuptimi, filantropia, vërtet duhet të ushqehen për ditë se ky vend dhe ky popull ka kaluar në një periudhë të rëndësishme që ka shkaktuar dhimbje të thuajse të gjitha natyrave, edhe dhimbje fizike, edhe dhimbje shpirtërore, prej atyre që rrallë kush në kontinentin tonë të vjetër i ka përjetuar, por neve na vjen mirë që këtë fat nuk e kanë pasur shumë popull të kontinentit tonë, dhe thuhet që nga antika se më lehtë është ai që e duron dhimbjen se sa për atë që e shkakton atë. Dhe kjo mendoj i shkon bukur mirë vendit dhe kombit tonë. Tradicionalisht, kombi ynë e ka pas fatin që tjetoj në nësëndime të huja. Por kjo ndoshta, ky fat, vazhdimisht e ka ushqyer ndjenjen e solidaritetit, ndjenjen e ndihmës, ndjenjen e mirëbesimit dhe të mirëkuptimit. Prandaj, jo vetëm njerëzit e komur, po dhe njerëzit shpeshherë që kanë pas nevojë për ndihmë, kanë ndihmuar
njerëzit që kanë pas nevojë më shumë. Dhe ne në histori kemi pas edhe trima që kanë treguar burëri, por kemi pasur edhe nënën tjetër, një nënë që s'ka pas fëmijë personal, por një nënë që ka qenë nënë të gjithë fëmijëve të varfër të botës dhe i ka ushqyer dhe i ka ndihmuar, i ka kthyer në jetë ata. E kam fjalën për nën Terezën. Neve sa na vje mirë që ka qenë me origjinë shqiptare, ka qenë shqiptare, kumbi tonë, na vjen edhe më mirë që i ka ndihmuar fëmijët e gjithë globit, pa marrë parasysh se çfarë etnie kanë qenë, pa marrë parasysh çfarë rase kanë qenë, pa marrë parasysh çfarë feje kanë pas. Ajo ka qenë nëna e të gjithëve dhe me këtë s'kemi si mos të jemi krenar. Populli ynë ka kaluar në për një luftë të shtirë, ka shumë njerëz, familje që vërtet kanë humbur shumë të dashurit e tyre, ka shumë njerëz që janë plagosur, janë invalid, ka shumë njerëz që kanë nevojë për ndihmë të lloj-llojta shoqërore dhe buxheti ynë shtetëror, buxheti publik, është vështirë që të vijë ndihmë të gjithë njerëzve në nevojë. Prandaj, filantropia, solidariteti, humaniteti, mirë kuptimi dhe mirë besimi janë ato që duhet të ushqehet. E thash më herët tranzicioni demokratik. Realisht sukre i ka lënë anash pak këto veti shumë humane dhe shumë njerëzore. Por unë i inkurajoj gjitha të grupe shoqërore, shoqërisë civile, që kontribuojnë me angazhimin e tyre, kontribuojnë për të rikthyer këto vlera, për të pasuruar këto dhe për të avancuar këto. Njerëzit tanë kanë nevojë për këtë. Dhe unë mbështes gjithë ata që japin kontributin e tyre në këtë rrafsh. Tani kam kënaqësinë që në emër të forumit për iniciativë qytetare të jap çmimin Fides për kontributin në nivel kombëtar, i cili këtë vit i takon klubit për bamirësi i Universitetit Amerikan Kosovë, qereti klub për kontributin e tyre drejtuar kryesisht grupeve të marginalizuara. Mirë mbrëma gjithëve, është nderë dhe kënaqësi e veçantë kemi pranues këtij çmimi këtë vit, andaj në emër të klubit dhe në emër të Universitetit Amerikan të Kosovës ju falenderojmë shumë. Çmimi faktikisht ju dedikohet gjithë aktivistëve vullnetar për punën e tyre të palodhshme gjatë këtij viti për t'i dalë ndihmë njerëzve në nevojë, gjithë komunitetit Universitetit Amerikan të Kosovës për përkrahjen, edhe normalisht gjithë familjarëve dhe qytetarëve tjerë që na qëndruan pranë gjatë realizimit të këtyre aktiviteteve filantrope. Ju faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte ngjita themeluesja e këtij klubi në ankth dhe mund të them si një studente e diplomuar në Universitetin Amerikan që është një nga klubet që me të vërtet kanë punuar më së shumti në drejtimet e veta. Do të vazhdojmë në shpalljen e çmimit Fides për kontribut në nivel lokal. Do të ndahet nga përfaqësuesi special i Unionit Evropian dhe kryetari i zyrës Unionit Evropian në Kosovë, ky është zotri Samuel Zbogar.
Mr. Speaker, Ms. Bahiu, dear Ambassador, dear guests, ladies and gentlemen. It's a special honor for me to be here tonight. Special honor because in one of my previous lives, I used to have one of the philanthropic projects myself, devoted to the victims of landmines. And it's a special honor for me to be here at this event because I appreciate and treasure the people who devote themselves to philanthropy. There are many ways to support research, art, or civil society, but philanthropy is one of them. It can never replace basic society priorities or long-term strategic investment in employment, education, science, or culture, but can help a lot. Society who would depend only on philanthropy from outside would never be a really successful and happy society. But the concept of giving funds for a cause which matter in society is important in different ways, to show that you care and to show that together we are stronger. One man much wiser than me once said that the biggest happiness one can get is from helping others. The more we can care for the happiness of others, the greater is our own sense of well-being. From one's birth to the end of our lives, we always depend on other people, on other humans. So helping each other is something very basic, very genuinely human. So therefore, it is important to recognize those who are trying to make this world a better place. Those who are committing themselves to improving conditions of the soft parts of the society, of the vulnerables, of the arts, of the sports, and so on. We are living in a world when sometimes you're ready to clean your conscience by helping a poor child somewhere on the other side of the world. But you do not see one on the street in front of your door. That is why with all globalization that has made possible cross-border philanthropy, we should not forget local perspective. I have recently heard the sentence that people do not live in ministries, they live in municipalities, they live on a local level. Municipalities are the place where people live and where some of the most important open questions are to be solved. Stimulating engagement of youth and artists on a local level in this regard is something we in the European Union office in Kosovo see a wonderful example for keeping the community involved. Civil society actors are for us vital players when it comes to fostering reconciliation and promoting a European future. So that is why I'm particularly proud to give today the award to a company which supported a number of cultural and sports activities, provided funds for education of orphans, and supported a sculpture festival. So ladies and gentlemen, the Fides Award for contribution on a local level for the year 2012 goes to ABI LLC. Të gjithëve, në emër të kompanisë ABI, kam kënaqësi të pranoj këtë çmim të organizuar nga Forumi për Iniciativë Qytetare dhe të shpreh falënderim për fishin që na ka përzgjedhur neve si kompani, si kontribues lokal për këtë çmim. Ju falenderoj shumë. Ishte çmimi Fides për kontribut në nivel lokal, pra ABI SHPK nga Prizreni është fituesi. Do të vazhdojmë në shpalljen e çmimit Fides për kontribut në nivel individual. Dhe ky çmim do të ndahet nga ambasadori Zotri Jan Bratu.
Good evening to all. Assembly President Krasniqi, Executive Director Spahia, Ambassador Zhobogad, ladies and gentlemen. It really is an honor and a great privilege for me to have been invited to be here with you all this evening. It's a special honor for me to participate in honoring citizens of Kosovo who have given of themselves for the benefit of their fellow citizens. In his inauguration speech in January 1961, one of the great statesmen of the world and the great statesman of an earlier era, American President John F. Kennedy, spoke the words that have become somehow immortal and that have inspired many throughout the world. He said, "Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country." These are words that in our days often seem to be forgotten, but they are words that deserve to be remembered and acted upon by each and every one of us. No government, no state can ever provide all the services and all the support that its citizens require or ask for. Indeed, who is the state? The state is us. It is all of us, the citizens of the country. And we too, as citizens of a country, citizens of the state, must lend our hands. The spirit of volunteerism is an essential ingredient in our roles as citizens and indeed as members of society. No man, no woman is an island. And coming from a seafaring nation, I venture to say we are all in the same boat, and we must all row together. What we can do as individuals is for the greater good or for our less well-off neighbor is a question we must ask ourselves, or should ask ourselves. The Fides Award for individual contribution is awarded to the individual who has continuously supported non-profit initiatives which have effectively contributed to the resolution of problems in the community throughout 2012. Individuals who engage in activities for the greater good are, in a sense, pioneers of change in their communities. They are leaders of change in their communities. All initiatives begin at the individual level, and we must never fail to recognize the importance of each and every one of us in promoting change and a better life for ourselves, our families, and our neighbors. All initiatives are individual at some point in time. Some of them grow and evolve and become national at state level, others become worldwide. But it takes an inspired individual, a committed and dedicated individual, to start the ball rolling. Kosovo is a country renowned for its hospitality and also for its solidarity. We remember the 1990s, or even before, the 1980s. Kosovars stood together, they worked together, and they supported each other. It is therefore no surprise to me that we see the spirit of volunteerism in Kosovo increasing in our time as well. Ladies and gentlemen, this year's Fides Award for individual contribution goes to Dr. Munavera Hoxha, and I must say it goes for her outstanding work and support for the Clinic of Neonatology and for a great support to the Foundation for Healthy Mothers and Babies. Thank you, Mr. Jan Bratu. Të nderuara zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma të gjithëve. Ndihem e nderuar sonte që
komisioni i Fides më përzgjodhi mua dhe Fondacionin për Nëna dhe Foshnjë të Shëndosha si fituese të këtij çmimi. Falenderoj Zotin dhe prindërt e mi, të cilët më udhëzuan për vepra bamirëse, që është traditë shekullore e kombit tonë. Shfrytëzoj rastin që të falenderoj anëtarët e bordit të fondacionit që më nominuan për këtë çmim. Dhe në veçanti kisha dashur të falenderoj themeluesin dhe mikun ton të nderuar profesor Dr. Jim Strickler. Njëkohësisht falenderoj familjen time dhe kolegët e mi që në çdo kohë më përkrahën për iniciativat e mia bamirëse. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë, doktoresha Minadela Roza. Siç e shihni tashmë do të vazhdojmë me një kor, do të vazhdojmë me një performancë muzikore nga kori i shkollës Prenkjakova në Prishtinë. Suksesa. Ishte performanca muzikore nga Shkolla e Muzikës Prenkjakova me dirigent Ylber Aslane. Faleminderit shumë për performancën tuaj. Do të vazhdojmë me shpalljen e çmimeve të radhës. Tashmë kemi bënë me shpalljen e çmimit Fides për kontribut nga diaspora. Dhe çmimi do të ndahet nga diaspora për zhvillim. Na falni.
Pra çmimi kontribut nga diaspora do të ndahet nga zotri Elbasan Murina, që është nga projekti Diaspora për zhvillim. Mirë se vjen. Faleminderit. Të nderuar zoti Krasniqi, të nderuar zoti Zhbugar, të nderuar zonja dhe zotrin, të nderuar të pranishëm. Kam kënaqësinë dhe privilegjin që jam sot para jush të ndaj çmimin për kontribut të diasporës. Të gjithë ne jemi dëshmitar për rolin dhe rëndësinë e madhe që ka diaspora në zhvillimin social-ekonomik të shtetit. Diaspora si e tillë vazhdon të jetë një ndër promotorët kryesorë në zhvillimin social-ekonomik të shtetit dhe në përmirësimin e jetës së qytetarëve tanë. Kontributi i diasporës është në shumë fusha, duke përfshirë në ndihma direkte përmes dërgimit remitancave dhe fuqishëm edhe përmes filantropisë. Të gjithë ne jemi dëshmitar të përditshëm të vlerësimit të kontributit të diasporës, duke ndihmuar komunitetin në Kosovë përmes përmirësimit të shkollave, ndihmë që ofrohet spitaleve dhe iniciativa tjera në mënyrë që jeta e qytetarëve të Kosovës të jetë më mirë. Projekti Diaspora për zhvillim, që ne drejtojmë, ka 3 synime. Synimi i parë është që ndër Kosova dhe diaspora të zhvillojnë marrëdhënie më të mira ndërmjet vetit. Synimi i dytë është që të krijojmë politika më të favorshme ndërmjet diasporës dhe Kosovës, dhe synimi i tretë është që të krijojmë mekanizma për transferin jo vetëm të financave, por edhe njohurive dhe eksperiencës nga diaspora te Kosova. Gjatë punës time me diasporën kam pas fatin dhe rastin të takoj shumë filantrop të mëdhej, jo vetëm në Zvicër, por gjithandej Evropës, dhe jam mahnitur me vullnetin dhe gatishmërinë e tyre që të ndihmojnë qytetarët e Kosovës. Jam i lumtur që përfundimisht diasporës ka filluar të jetë kontributi i dhënë ndër vite, dhe atë përmes çmimit Fides për diasporë. Dëshiroj të falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar dhe vazhdojnë kontribuojnë për një jetë më të mirë në vendin tonë. Një thënie e filozofit e madh amerikan Albert Pike thotë: ato çfarë kemi bërë vetëm për veten, vdes bashkë me neve. Ato çfarë kemi bërë për të tjerët, jeton për gjithmonë. Urimet gjithë atyre që kanë vullnetin, gatishmërinë dhe mundësitë që të kontribuojnë për një shoqëri më të mirë dhe më të zhvilluar në Kosovë. Falenderoj të gjithë pjesëtarët e diasporës nga Zvicra, Gjermania, Franca, Anglia dhe të gjitha vendet ku ata jetojnë, që vazhdojnë të ndihmojnë Kosovën në mënyra të ndryshme. Falënderim i veçantë shkon edhe për vëllezërit Vardar, këta filantrop të mëdhej, që sot kanë udhëtuar ekskluzivisht nga Parisi, Francës, që të jenë me ne në këtë ceremoni. Përfundimisht, zonja dhe zotrin, çmimi i Fides për kontributin e diasporës këtë vit ndahet për projektin Bunateka. Çmimi për kontributin e diasporës ndahet për Bunateka apo PR Architects and Associates. Urime. Mirëmbrëma gjithë, ndihem shumë i nderuar me këtë çmim. Falenderoj shumë forumit për iniciativa qytetare. Në këtë moment dua t'i falenderoj edhe një njeriu i cili edhe ishte qelsi i suksesit të Bunatekës. Ai është ambasadori më hershëm i ambasadës së Mbretërisë Norvegjisë, zotriu Sverre Johan Kvale, i cili që nga fillimi projektin e ka përkrahur fuqimisht dhe kështu bashkë kemi realizuar deri më tani 8 bunateka në fshatrat ndryshme të Kosovës. Ai ashtu më ka motivuar edhe më ka forcuar në fakt besimin se bunateka njëherë do të arrijë në të gjitha fshatrat e Kosovës. Kështu edhe ky çmim sot është një motivim shtesë për mua që të punoj edhe më shumë, që një ditë të gjithë fëmijët në vendet rurale të kenë çastin tek libri. Ju falenderoj shumë dhe mbrëmje të këndshme. Jemi në projektin Bunateka, do të vazhdojmë dhe me çmimin e fundit për sonte. Është shpallja e çmimit Fides për kontribut në mjedis, i cili do të ndahet nga drejtori i zyres së GIS për Kosovë dhe Maqedoni, zotri James Macbeth Forbes. Mr. Speaker,
Distinguished guests, colleagues and friends, it's a privilege for me to be here. It's actually my very first official do in this country because I'm a new arrival to your country. And I would like to use this privilege not to award the prize only now, but give you a piece of free information. Being a Scotsman working for the Germans, that's something you don't get every day. If you look at the contributors and supporters of tonight's award, it's also the Rockefeller Brothers Fund, and I think and you mentioned Rockefeller earlier on, but I looked it up earlier on, and Rockefeller started his foundation nearly exactly 100 years ago. On the 14th of May 2013, it will be 100 years of the Rockefeller Foundation. And when he started it, he said he wanted to promote the well-being of mankind throughout the world. And I think 100 years after this, if he's looking down on us, he would be very, very proud of this event and of the nominees and those people who have the awards tonight. So thank you very much, wherever you might be. Now, I'll be very shortly handing over the prize for the environmental contribution, which I'm not only privileged but also happy to do so, because working for the German government, you know, if you look at Germany, they have a wonderful record of protecting the environment. They have the legislation, and we as GIZ, we do many, many projects worldwide, also here in the Balkans, but particularly also in Kosovo, which deal with the environment and the protection thereof. So who else should be awarding this one and handing over than us, or me, I should say. And it's quite a topic which, if you follow the news, the Doha conference is, I think, going on until Friday, and we're talking about the environment there, and let's keep our fingers crossed that something good will come out of it by the end of Friday. So I hope we'll have there is a silver lining at the cloud which we're having at the moment. Now, not only governments and big companies such as Rockefeller can contribute to protecting the environment. Very often it's a single person who can start something, do a social investment, you know, and start a social innovation, and this is what is happening in the Kosovo right now. And I'm between a rock and a hard place because the organizers told me I should not name the project or the program before my speech is over. So I'll keep you suspended for a minute, okay? But you don't even need a huge amount of money, and I thought that was very inspirational, doing what these people did, who I'm going to name later on. You know? And I think they triggered some change, and if I don't know you, of course, but you might have been touched by the program. My office, the GIZ office downtown, we're all part of the project, you know. Your families and supermarkets and everyone is doing something for it, and you might not know what you're doing for it. But later, of course, in half an hour, you will know. You know. What they did is, they combined social responsibility, doing something good for others, with the environmental case. And that's, I wouldn't have the imagination to do it, but these people, who I will name later, have it, and I'm very, very happy that it was so successful, and it triggered a wave of support, and your support, I would suspect. It helped people with, now I'm going to say, wheelchairs, you know? It financed wheelchairs for those in need, but at the same time raised awareness on environmental issues. And you guys, I hope, started collecting those little wee caps on the tops of drink bottles, and therefore I'm very happy to announce that this year's Environmental Award goes to the Kosovo Cap Project. This will be your award, and this will be a wonderful plaque, and you earned it.
Të nderuar zonja dhe zotri, ju falenderoj për pranimin tuaj së pari. Gjithashtu du me falenderu forumin për iniciativë qytetare që na ka dhuru këtë çmim, që ka një vlerë shumë të madhe, pasi që ka me qenë si lloj motivimi që na me punu edhe ma shumë. Shkurt du me falenderu gjithë kontribustët që kanë ndiku me pas ky projekt suksesin që e ka arrit. Së pari du me falenderu Kushtrem Ahmetin, që ka qenë ideatori i projektit. Gjithashtu du me falenderu implementuesit e projektit, të cilët kanë qenë UK Charity Club edhe Green Club NGO, ku ma specifik du me falenderu personat që kanë qenë të involvum në mënyrë shumë të shpesht edhe në mënyrë shumë vullnetare dhe të pandashme. Prej atyne personave është Mrika, Kanarina, Fetoni, Leotrimi, Valoni edhe Besniku, ku kam punu në mënyrë të palodhshme. Gjithashtu kena pas edhe për krast që na u kanë gjinë në momentet ma shtira, ku ka qenë Uirugove edhe Universiteti Amerikan i Kosovës. Edhe në fund du mi falenderu krejt qytetarët që kanë kontribu në projekt, që ka rezultu me pas një shtrire ka shmallë në Kosovë, ku së fundi, këto 2 muajt e fundit, ky projekt ka arrit mu shpërnda dhe në disa vende në rajon, si që është Maqedonia, Shqipnia edhe Lugina, që përfshim Preshevën, Bujanosin, Ahmetveqin. Sa për fund, du m'ju falenderu gjithë pranishmit, se besoj këtu ka shumë për juve që kanë mbledh kabak, edhe ka që ishte, edhe ky që më vjen të ndikohet krejt ekipës, që Kosova Cap Project ishte, si që thonë, ëmbëlsira për fund si çmim sonte në ndarjen e çmimeve Fides. Dhe para sa të përmbyllim këtë pjesën zyrtare, do të kemi një prej personave më të rëndësishëm sonte këtu, pa të cilin dhe pa të cilin grup nuk ka mundur të realizohet ky projekt dhe kjo ceremoni sonte. Është nga Rockefeller Brothers Fund, zotri Haki Abazi. Faleminderit për atributin si njeri rëndësishëm. Unë besoj që rëndësia më e madhe e mundshme është e njerëzit të cilët kanë hapë zemrën si gjithmonë, me traditën e lashtë që ky vend ka, që të respektoj të tjerët para se të respektoj veten. Odat shqiptare në Kosovë gjithmonë tradicionalisht ju kanë dhënë vendin kryesor mysafirëve. Kosova ka traditën e lashtë që t'jep edhe ato që ka në më të voglën, në minimum. Dikush e tha këtu se ka mbijetuar shoqëria kosovare duke ndarë edhe duke solidarizuar me vite për të mbijetuar dhe për të ardhur në këtë moment në cilin vlerat të cilat ndonjëherë edhe shtrëmbrohen në tranzicion, edhe atëherë kur miqt vinë edhe ndoshta edhe jo gjithmonë sillen si miq, edhe atëherë respektohen. Është kënaqësi e veçantë që në formën më modeste të mundshme fundacioni ynë vazhdon ta përkrah misionin e madh të Forumit për Iniciativa Qytetare për të njohur vlerën, për të kaluar dhe mbizotruar vlera e mirë, për dalë fitimtar ndaj vlerave të këqija që mund të paraqiten në kohën e tranzicionit. Zoti kryeparlamentar, zoti Zhbogar, zoti Bratu, zonja Roberts, besoj që prania juaj këtu është e dyanshme, është nder për ne që të përkrahni një iniciativë kaq të madhe, por në të njëjtën kohë është një njohje për kontributin e madh që këta njerëz po vazhdojnë ta bëjnë, jo vetëm ata që kanë fituar, por edhe ata të cilët kanë konkuruar dhe ata që mund edhe nga modestia asnjëherë të mos lajmërohen këtu, për të kaluar Kosovën nga faza e vlerave të dyshimta, jo gjithmonë më të mira në atë që Kosova meriton, në vendin e vlerave të vërteta, origjinale dhe tradicionale. Ju falenderoj edhe një herë për përkrahjen tuaj. Faleminderit. Faleminderit shumë, Rockefeller Brothers Fund. Dhe para se të vazhdojmë me koktejlin dhe muzikën fantastike të grupit Ethnically Plugged, që me siguri po bën gati në këto momente,
Do të ftoj përsëri me shumë kënaqësi drejtoreshën ekzekutive të Forumit për Iniciativa Qytetare, kjo është Fides Award. Mirë se vjen. Të nderuar, urojmë që fitues të çmimit Fides të shërbejnë një shembull që duhet të njekur nga ata që kanë mundësi të kontribuojnë të mirën e përbashkët. Dedikimi i kohës, ndihmës së përkrahjes janë elemente që përbëjnë konceptin e filantropisë, elemente të cilat krijojnë vlera. Jemi të nderuar që keni ndarë kohën e juaj për të përcjellë këtë ceremoni, e cila synon të nxjerrë shembull të mirë e të njohë publikisht kontributet që kanë bërë gjatë vitit. Faleminderit komisionit të cilët e kanë përzgjedhur fituesit e çmimit Fides, edhe një faleminderit shumë të veçantë ka fiqi shkon zotria Kia Bazit nga Rockefeller Brothers Fund. Pashtu falenderojmë edhe panelistat të notës, zotri Krasniqin, zotri Zhbugarin, zotri Bratu, zotri Bekpeth dhe zotri Morina. Të fund, por shumë të rëndësishëm, se që kjo seremoni të organizohet mirë, falenderojmë Nazimin, Pjollcen, Kushtrimin, Arjetën, Sefen, Fitimin e Fitoren dhe Rinën e Albionin. Ju falenderojmë edhe një herë duke dëshiruar shëndet dhe sukses në të ardhmen. Me këtë rast, do të juftoj me një koktel të organizuar në anën tjetër të sallës. Shumë falenderit. Faleminderit, urime gjithë fituesve dhe mirëpafshim.